Lule po mbjellën, por 25 vite më parë pikërisht në këtë vend ndodhi një nga masakrat më të mëdha gjatë luftës së fundit në Kosovë. Në Krush të Madhe, ushtria serbe masakroi 243 burra e adoleshent shqiptar nga 25 deri me 27 mars të vitit 1999. Kushdo që ishte mbi 13 vjet nuk i shpëtonte përsekutimit. Edhe pse përjetoi Milazim Duraku për dallim nga dy vëllezërit, arriti të mbijetoi. I mura 7 djem vllaznive, i mura i strehova, çta do të mështojnë. Se për i murën mua dy vllazit dhe dy djem të haqës, Alien, Nuhien, Isajn dhe Shabanin, ta s'këthejen. Ja dhe ime që dhe në gjami, po shfar gjami, unë i ngojsh akrejt pitavanit, i hypan të avan djegën. Në qati të shtëpis, 60 vjeçari me 7 djem të vlëzërve që ndroj për 4-5 dit pa ushqim. Kur dulen për qatis, shkum të e shpije ku kërnet granimi, ato këshin lënë njëso bukë, që i ërdu kërdo në këthejo, bukë thatë. E murëm atë bukë, po ku unë, shkojke, as ujë, as hiq. Ato ja kemi dalë që këtë brejken, përshin këtë brejken të që? Të poshtë kemi ardhë, të në që të rrugë. Një fat të ngjashëm e priu edhe Gjylzade Hutin. 75 vjeçaria bashkë me 20 antarë të tjerë të familjes u detyruan që të largoheshin nga shtëpia e tyre e morën rrugën në mal. Kur ka e buri ka sa, hadi hejta se në rathuon, kushe në madhe. Ani pse kanë kaluar mbi 2 dekada në kujtesën e saj, është ngulitur momenti kur serbët ja morën burin. Kur erdhëm më rafshim për një vora, stoj në thanë, unë atë. Qika, pa të plakën, unë burija, burija më qantën e me teshka. Tha, hiqe e tha qantën, dhe për qikës, a murën burën, pitorës. Ha që jësë atë të poshë, në atë të poshë ka vorët. Trupi pa jeti burit të saj u gjendë pas 3 muajve në male.